Jemi sërish në hapsire në intervistës, do të vjojmë të ja dedikojmë pikërisht koronavirusit, dy uh, zyrtarisht të shmë edhe nga anaj qeverisë dy të prekur të infektuar me koronavirus, ndërsa dyshohen edhe të tjerë personat cilës kanë patur kontakt me ta. Ditën e sot me janë marë njësër masash për ta parandaluar qoftë edhe pengesën e mësimit pra e ushtrimit arsimor për rreth dy javë, deri në një tjetër njoftime mua në studië studio, zonja Nora Malaj, mirë mbrëma mirë se kene ardhur. Mirë mbrëma mirë se u gjeta. E njësas, uh, pa diskutim me e uh, për përandalimin, masën që është marë uh, ditë në sotme për uh, pra një stopim të procesit arsimor dheri në uh, dy javë, më pas do të sh... sh... shohem se si do të vijojnë në um, zhvillime qofte dhe nga ana e koronavirusit. Si pas jush, ishte e drejtë kjo masën dërmar nga ana e qeverisë? Mm. për të ndërprerë mësimin. Një shpreje vjetër greke thotë që të mënë qurit të mësoj nga gabimet e të tjerëve, që do të thotë që për mua marja e masës thot me për mbylljen e të gjithë sistemit universitar dhe parauniversitar, ishte një mas shumë e drejtë për pak e vonuar. Dhe pak e vonuar për arsye se ne tashmë kemi kohë që e ndjekim historinë e e kësaj e pandemijet, që për fatin të ndëkik duket që është bërë globale, Dhe shumë e rëndësishme është që vëndet dhe qeverit sa po marrin kontaktet e para apo informacionin e para, unë e parë që duhet bëjnë është që të marrin masat e parandalimit për ta izoluar, mm -hmm. për t'i vetë qytetarët, për t'i edukuar ata, që të mos ta marrin me panik këtë situatë, për të kuptuar rëndësin e tyre dhe në fund se si mund të koordinojnë dhe të procedojnë me njëri tjetrit, për të respektuar instancat mjekësore, për të dëgjuar shumë specialistët, sidomos specialistët e shëndetit publik dhe fatë mirësisht, neve kemi mjek shumë të mirë, duke filluar që nga doktor Dritan Kalo, duke vazhduar ke doktor Eshtil Vabimo, duke bino, duke vazhduar ke uh, mjek jash zakoni shumë të mirë të cilët sot janë nga specialistët më të mirë të problematikave në të cilat të shfaqet dhe, dhe është prezente kjo lojësë mundje, si që është profesor Plum Pipero, dhe shumë mjekë të tjerë të cilët tashmë janë për pjesë e studiove tona, dhe ka arë momenti që qeveria duhet të luaj rolin e menagerit, po jo menagerit frikacak, si puna e strucit, që fut kokën brënda dhe nëzirë të trupin e ashtë, që do të thotë, populata shqiptare ka një nivel intelektual shumë të lartë, dhe nëse ti e sjaron, ajo nuk rion do të as panik, është shumë e qartë se si do menagjoj hapat, sepse duhet si puna e fëmive, për këta arsye e quet që shtet dhe qeveri. Qeveria dhe shtetit merë përgjëjësit, jo se shfa i tyre që ka ardhur koronavirusi, to. po merë përgjëjësit për ndjekur për disa hape, si tha doktori parafolës si këtu, disa skenar po disa skenar të bëra publik, se ti mund të thuash disa skenar se i ke në i kene mëndjen të po të qytetarët nuk të përgjigjen të të në qovë se ti kryon atë që quet kakofoni dhe kur qytetarë nuk e ka të qartë ku duhet shkojt, cilat duhet ndjekit fazat, cilat duhet tjep ki hapat e kryon situatën pasaj dhe e nga gjëntje angti, paniku dhe frike. Gjë e cila fatke i si cici sot është ledzuar, po thuaj se që nga studio televizive, jo nga ju, as nga gazetarët, po që nga fakti kur janë thënë disa lajme të vërteta dhe në përgjësi njerëzit janë tronditur, deri ke marja me vërtetsi e situatës dhe deri ke vlerësimi saj. Janë faza që në aspektin psikosocial të njeriu të gjitha këto kalojnë, se fillimisht për një gjithë të rej që ti nuk e njefë ke frikën, bas frikës duhet marësh masa parandaluse dhe gjitha këto duhet të vërvojnë. Po për të qëndruar, ke mm -hmm. vendimi sot mm -hmm. të miqeveris që mori për arsimin, unë me ndojë që është shumë i rëndësishëm dhe për një fakt tjetër. Po ta shikojmë në sistemin ton të, të arsimit, problemin me i matështë që ne ende kemi institucionit jo ende, për përthuaj se institucionit e sistemi të arsimit janë pa ato nivelin më të lartë të higjenës, që do ishte minimalisht të për të realizuar, dhe me të gjithë problematikat që shpanjët shkolla jonë, ishte një masë shumë e mirë që u umorë dhe besoj dhe uroj që të mos kemi asë një loj situate që mund të agravoj në procesin e ikonë inkubimit apo në procesin ku tashmë fëmi do të qenë do të qëndrojë të izoluar apo të vetë izoluar. Zonja Mala, ju thatë më parë se është mas e drejtë por e vonuar. Ëm um, e përkthyer ndryshe kjo ëm um, deklarata juaja. Do thotë se duhet të ishte marr masa për pezullimin e mësimit të që në kohën uh, fillestare të uh, ku gjithë mediat pa diskutime edhe qeveria apo edhe zërat e tjerë në mënyrë sensibilizuese të regonin gjitha masat e higjenës që duhet të regon të se cili qytetari. I referojmë një shkollë jo publike, e cila në mënyrë në in in iniciativë private dërmori um, masën për të pezulluar mësimin dhe më pas pati penalitetet e tjera. Që në ato kohë duhet të mere masa për pezullimin e mësimit? Gjithmonë, shtetet që janë të predispozuara dhe që marrin informacionin e fundit dhe që kryojnë atë që quhet uh, agjansa e fundit e, e për të ruajtur qytetarët e ti, pasi shteti është përgjegjes për qytetarët, në gjdo informacion që merë dhe në gjdo situatë që paracitit puna e parë që bën, merë masa mbrojtëse dhe vetë mbrojtëse për kategorit, për dy kategorit, kategorit e të mëshuarve, që për fatin ton të keqë sot në Shqipëri numri i të mëshuarve e shëritur pasi numri i të rinjve dhe i pjesës aktive ka hikur nga Shqipëria dhe kemi dy kategori, kategorin e të mëshuarve të cilët janë në risk shumë të madhë përsa i përket këti loj, kësa i loj pandemie, pra kësa i loj, pa. këti loj virusi dhe kategorin e fmive të cilët duhet në parandaluar për të mos ndodhur masa që fatë mërësisht Kë virus nuk i ka në fokus, por gjithës e si duhem për andaluar për rastet e virozave aqë më tepër, që gjatë këse periude në vëndin ton ka pasur disa viroza, të cilat në një mënyrë apo në një titre i ka bërë fëmijët që të ndjekë në mënyrë të pjesë mësimin. Nëse do kishe pasur një vëmëndje më të madhe, ose një, e, një vlerësi më të madhe, jo për të patur frikë dhe panikë, se kjo është problemi që ende nuk po kuptohet. Marja e masave nuk është për frikë e panikë, po është për parandalim. është më mirë parandalim se sa kurim po. dhe të gjithë situatat. Pra them që është një masë që duhet përshëndetur, duhet në bështetur nga të gjithë, po është tash e vonuar. po për te këti fakti, populli ka dhe një shprej tjetër që thotë më mirë vonë se sa kur. Po. Dhe në këtë situat jemi për faktit që tash është bërë vendimarja, janë marë masat dhe puna është se si do si do vjoj procedura në mënyrë që... Do ndalemi pikërisht këtu, zënja Malaj. është marë iniciativa për të pezulluar kopshtet, që por uh, edhe sistemi universitara apo para universitara në simi. Pra, i, i gjithë sistemi i arsimi, totalisht. Sistemi i arsimi, dhe akord, Këta fëmi që mm. janë në kopshte, në qerde, në arsim, si du të qëndrojnë, a duhet shtuar masa pikërisht në kuadër në mbështetje të kësaj mase e filestare për pezullimin e mësimit, sepse prindrit e kanë pa mundur të i shoqërojnë, janë në për punë në administratë publike, qofë në institucione private, kryon një loj a, paniku edhe, edhe qëndrimi fëmive në shtëpi. Mendoj që qeveria, kur mori masën, duhet këtë patur parasyshe dhe pasojat që ndodhë në situata për të menagjuar fëmijët që tashmë fëmijët dhe të rindërtojë edhe universitarët, po kategoria më rëndësishme është e fëmijëve që janë në çerdhe në, në, në kopësht edhe... dhe në sistemin para universitar detyrues, pra që janë të vegjël deri në moshën 14 vjeç dhe që kanë nevojë për për, për kujdesjen e prindërve. Unë, sot sapo dëgjova vendimin e qeverisë, bëra disa propozime konkrete në drejtim se si mund të menaxhohet dhe besoj dhe dëshiroj që, që qeveria ta kuptoj këtë gjë si një pjesë për zgjidhjen e disa problemeve, duke patur parasysh që zhjithja e problemeve është në mirë të qytetarve, është në mirë të shtetit, është në të mirë të kjecimit të populatës, por është edhe në partneritet dhe në bashkë të punëve të përbashkëta. Propozimin parë që kam bërë është që qeveria si uh, uh, procesi, si u uh, uh, kryesor duhet midis të punëdhënsit dhe përmarsit, se përë kemi edhe uh, sektorin publik dhe sektorin privat, të nëshkrua një marveshje që për prindrit e fëmive njëri mm -hmm. nga prindrit, ose të alternuar të cilët duhet të qëndrojnë në shtëpi, mund të kryojt mundësira dhe letësimi që një pjesë e tyre të ndjekin punën nga shtëpia, për ata që kanë kushtet dhe mundsin, apo pjesë atjetër që nuk kanë kushtet dhe mundësit, të japin mundësin e një pak, e, e vazhdimit të pagës për të ndjetu kur fëmijët dhe për të patur ata në kujdes. E dyta, shumë e rëndësishme është që fëmijët që janë në, në sistemin para duhet të edukohen me situatat pas e ne duhet kuptëm një gjë. Që sot përjetojmë në një periud të re të mi pjeqar të të dekadës e re, cila do të nëmsoj me disa nga probleme, problematika që më përpare se kemi patur. Ne në ndodhi rasti parë që ishe rasti tërmetit, që u vumë në panik dhe ishim të pa organizuar. Rastet e tjera janë rastet kur kemi situata të, të përmbytjeve apo situata të, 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 reflektimeve apo të njarjeve natyrore të cilat në një mënyrë apo në një tjetër, shkollën duhet të bëjmë fleksibël për të ndimuar dhe parandaluar fëmijët dhe raset e tjera janë këto pandemi të cilat sot si duket do bëhem pjese jetës onë dhe ndajnë e duhet masa që jo vetëm të dhe të dhe të izolojemi, si mas shumë e rëndësishme, por edhe të edukojmë fëmijet. Dhe propozimi imi dytë vjen pikërrisht për mediat dhe për televizionin publik komtar, i cili është edhe televizionin taksa paguzve shqiptar, pa. që të japi uh, kanalit të dedikuara për fëmijët e vejqen, që ndër, në kohën që rin me prindrit, me një nga prindrit, apo me gjyshrit, apo me cilët të të ketë mundësi për të qëndruar në këtë periud dy avore, të kenë mundësi të shofin filmat të ndryshën vizatimor, apo të animuar, të cilat të kenë elementin edukativ për të mësuar për gjitha rastet, duke filluar që nga tërmetet, duke vazhduar ke situatat e gripit, duke të parë se si mund të marin masa për të rritur higjenën e tyre, për të qenë të kujdeshëm, për të pyrë qajnë, dhe për t'indimuar që dhe në rastet e virozave të ndryshme, fëmijët të jenë reaguajs. Përsa i përket fëmive në zënsve që janë në shkollë, dhe që për një kote gjatë, ata do bëjnë mungesat gjithë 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 në fjalimin e titularis të Ministrisë e Arsimit, e cilë ata kemi të pa mundur për të realizuar orët e mësimit. Më kujtohet që vitin 97 ka qenë një vit me shumë problematika në Shqipëri, dhe atere për e të parë, Unë me disa kolegjet mija vendosëm dhe të jepin disa emisione në televizion të cilë të ndimuar maturantët dhe asaj kohë që nuk arritën do të bënë një cikl procesi mësimor. Mendoj që është modeli më i mirë që mund të jepe tani pasi Ministri Arsimit ka gjithë kapacitetin për të realizuar jo vetëm platform online edhe institucionit publike dhe jo publike mund të bëhen bashk. Ministria mund të kryoj një, një paketë për të dhënë të gjithë programin e dedikuar për aqorës a sa unë basin maturantët dhe ta quaj këtë si një vlerë duke vendosur dhe disa mekanizma në mënyrën e maris e informacionit të mësimit, pra bëris të mësimit në përmëjët medias, në mënyrë autodidake që ata të bëhen të aftësohen. E njëta gjë mund të ndodhi, duhet të ndodhi edhe për sistemin e nëndvjeqares pasi është e pa mundur që fëmijët orët e humbura të realizojnë me standart dhe me cilësi, si që neve e pa me dhe të tërmeti e du të ashofim dhe gjatëkozë dhe nuk mund të shtrijet në apsirat të pa fund me kohore, koha e fëmijëve në kjovët se aji në dy, dy avorë e në ti që ndronë apatikë, është indiferent dhe nuk mund t'i realizoj këto gjëra. Pra ndaj me ndoj që këto tre platforma janë, mund tjerë një eshtë zakoni shumë të mira për të kryuar dhe ka kapacitetet e Ministri Arsimit që të marri informacionin e plot, t'a vendosi në platforma Dekord. dhe të vëri mësuesit për t'a dhënë, mësues të, të ndryshëm për t'a dhënë në media. Dekord, në fakt, propozimet të uaja mund të janë shumë efektive dhe mund të janë të realizueshme, por për para kësaj nuk me se duhet të vlerësuar dhe situata, ditë se si do tjetë në rapor me uh, infektimin e popullësis të qytetarve me koronavirus. Këtu i referohem uh, Italisë, të themi që është një ndërë zonat uh alarmante në Europë, pra është vëndi më alarmant në Europë, i cili është preku mësë shumë të nga koronavirus dhe që ka mbi 400 të vdekur. Dhe pa diskutim që ka një ndërprerje, një pezullim qoftë të sistemit arsimora, apo i uthimeve, apo i hyrje daljeve e shumë masat të tjera strikte të themi. Para prakisht, a duhet për posë propozimeve të uaja, a duhet a, që së pari qeveria dhe gjithë institucionet apo instancat të skëforca fillimisht të ndërmarin masa të repta sigurie qofë për të parandaluar dhe për të evituar sa më shumë koronavirusin në përhapje në, në tek qytetarët, gjurë mu e shmëria, sa strikte duhet jetë? Naturisht, Institucionet përgjëjse tani duhet marrin përgjëjshmërin e tyre dhe përgjëjshmëria e tyre lidhet pikërisht edhe me faktin ku qeveria duhet të ngrëri alarmin dhe duhet të ashofi ras pas rasti situatën ati ku infekcioni apo ati ku qëndrojnë vatrat infektive për të siguruar dhe garantuar sigurin maksimalje dhe të lartë dhe mendoj që pikërisht në të rast mund të hy edhe ushtria si mm -hmm. një element shumë i rëndësishëm për të kryuar raportin e siguriz dhe besimit, sidomos ke populata, pas e në kuadrë të panikut që mund të kryohet, që unë mendoj që nuk arsye përse të ketë panik, por në kuadrë të panikut mundet që ushtria të vjetë në ndimë të populatat apo të popullësis nëse do ketë nevoj për masë e marjen e masave emergjente, jo vetëm në drejtim të atyre që atë e anti-infektuar, por dhe atyre që të kaluë në kovalishens si që ta doktori në qëndrat, qëndrat vërësuse apo në, në, në qëndrat rajnuse. Një kosisht, masat më dhe duhet marri bashkia dhe bashkit. Bashkit janë shumë të rëndësishme pasi duhet që minimalisht dhe unë ju bëj shumë thirje bashkive, që të kryoj një garansi dhe sigurit dhe ujtë rjetëshëm për një periud kohë e shumë të gjatë, pra që në qëfëse Tirana sot mërë vetëm një mdjetor uj, tani duhet të vijen të gjithë forca që të ketë 6 mdjetor uj apo 8 mdjetor uj, sepse uj është jeshtë zakoni shumë i rëndësishëm në mbajtjen e i gjenës, një kosisht në lëvizjet dhe në, në lëvizjet urbane apo në lëvizjet qytetare, po, është një problem, do me thënë, duhet mbajtu një i gjenë e jeshtë zakon shme lartë, duhet që të gjitha to firmat që mere me pastrimin e qyteteve, që nga k duhet të derdhin klorin në mënyrë që e gjithë pa pasërtia të kalojnë në një situatë neutrale dhe të mos kemi problematikat të shfaqura për qytetarët që jenësin në rrugë apo për qytetarët që ka nevoj për shërbime apo për qytetarët që do ndjekim pjesën e punës, por shumë e rëndësishme është ajo që unë janë fokusuar dhe duat tjep kontributin dhe ndimën time edhe si specialiste, kësa e fushën shpikërisht roli i thmive dhe të rinve mm -hmm. i kësa kategorie për të, ndim, për të ndimuar ata dhe për të kuptuar që nëse nësë bashku i bëjmë të gjithë gjera dhe apim të kontribute, Realisht situanta mund tjetë shumë e, e menagjushme dhe shumë e kujdeshme. Ka dhe një rast tjetër, në përgjësif fëmijët të prinderit i qojnë në përkurset ndryshme, nuk rekomandohet që në këtë periud të shkojnë fëmijet në përkurse, vetëm në mjedise të hapura, Këmëtër. jo në mjedise të mbyllura, dhe duhet të këtë shumë kujdes në mënyrën se si fëmijes duhet jazë shkon. Më sarojmë që dy javë nuk janë pak, janë shumë për një fëmi, a më tepër që në, në presionet e ndryshme të informacioneve që marrin, në pa mundësin për ta fitur fëmija informacionin dhe për ta kuptuar atë, në pa për të patur specialistë të ndryshme, mendoj që televizionet duhet të mbushen nga profesionistët dhe specialistët dhe qeveria duhet të jetë në rolin e menagerit në mënyrë që realisht Kjo situatë politike të dali, kjo situatë uh, uh, Ashtë ja, në kontrol dhe më Të dali jashtë ta... politikave dhe jashtë gjdo jash vëmëndje. është në kontrol, unë të do doja shumë që tishtë në kontrol, e do shpresoja shumë që të mos kishim problematika që ndryshe themi, ndryshe bëjmë, mm -hmm. nuk do doja të vija asë një loj pyet, jesë pëse në situatën ku jemi, në ngarkesën ku jemi, në frikra dhe panik që panikun që kanë qytetarët, tashmë qytetarët nuk duan të dëgjojnë ato dilemat që neve mund të kemi, apo situatat që neve mund të kemi, por mendoj që nëse du të qoajmë vetën patriot dhe duam të japim disa uh, kontribute, a kontribute tona sot janë që se cilin në fushën e ti që di, ti ketë mundësin që të japit dhe ti jetë një syvë mëndëshëm, mm -hmm. një syvë kudeshëm, dhe në qovë se vim kritika, kritikat, Të, ku ja e pende elementet e zgjithjes, nuk janë për qëllim që tashmë të themi kush fitoj dhe kush humpi, se në rasin konkret ne jemi të gjithë përbalë një lufte, pra kjo është një luft që nuk njef një gjyra politike, që nuk njef kakje politike, po që njef sfitat të përbashta dhe sfitat më e madhe është bizotrimi i qenjes humane në këtë sfit dhe në këtë situat të pa njohur për ne. Ne i shikojmë që sot bota ka e surje dhe është zhvilluar jeshtë zakoni shumë dhe pikërisht me gjithë që është zhvilluar shumë dhe me gjithë që sot kërkimi shkencor dhe e gjithë bota është vënë në në funksion të kapjes gjetjes antivirusit, pa. për sëri jemi, apo të vaksinës, jemi ende në fazën që duhet të ndimoj njëri tjetri, duhet të solidarizohemi me të gjithë, nuk duhet të napa kapi paniku, duhet të zbatojmë të gjithë regullat që thuen, dhe duhet të kemi kujdes me frikën, me fjallën, me veprimin, duhet të respektojmë gjdo regull që thuet, mm -hmm. nuk duhet të jemi uh, të pavë në kujdesin që thuhet, në rastet që duhet lajmë, nuk duhet të mërzitemi të përsërisim disa herë nevojat para prake për të, për të realizuar garancin dhe sfidat për jetën, por ajo që është shumë shumë e rëndësishme është që duhet të ndjekim dhe duhet jemi syri dhe veshi i menagjimi të gjithë dhe primeve të qeveris, jo për ta ndëshkuar, por për ta ndimuar, për të bërë zgjithje më të mira se në fund të ditës fitojnë qytetarës shqiptarë. Zonja Male, falem shumë që ishit në studio në Ora News. Falem derit